ligjore, ato të aktivitetit të përditshëm të saj, si dhe ato në aspektin rregullator e të mbikëqyrjes. Banka ka përmbushur veçanërisht detyrimin e saj sa i takon inflacionit, ndalur në nivelin 2,2% për vitin që shkoi, më i ulëti në rajon. Ka përmbushur detyrimin e saj për financimin e ekonomisë, me fokus të posaçëm sektorin privat, me kosto më të lirë, përmes politikës së saj të kujdesshme monetare, me produkt rritjen e kreditimit me 14% dhe uljen e normave të interesit. Ka përmbushur objektivat e saj për zhvillimin e tregut bankar, rritur konkurrueshmërinë në të. Mund të them se proceset kanë çuar përpara licensimin e dy bankave të reja në treg, ashtu siç ka përmbushur detyrimin e saj për rritjen e aksesit të qytetarëve dhe të sipërmarrjes në tregun bankar dhe uljes së kostove të shërbimeve bankare. Aksesi në llogaritë bankare u rrit në 78% nga 39% që ishte 10 vite më parë, kur banka mburrej me shaminë në xhep. Transfertat digjitale brenda vendit arritën në 29 të tilla për frymë, nga 5 pagesa për frymë që ishin 10 vite më parë. Tarifat e transaksioneve në lekë dhe në euro brenda vendit janë ulur me 10 herë. 89% e pagesave brenda vendit kryhen elektronikisht, pa prezencë fizike në degët bankare. Aksesi në SEPA, ku ne u bëmë pjesë vetëm një vit më përpara, ka bërë që në 6 muaj operim të kursehen 30 milionë euro të qytetarëve dhe të sipërmarrësve. Vlera e kursimit do të arrijë në 72 milionë euro me efekt vjetor. 263 000 transferta në euro, në një volum 4 miliardë euro, janë zhvilluar përmes këtij sistemi. Biznesi që dërgon e merr transferta ndërkufitare në zonën SEPA, ka një reduktim me 23 herë të tarifave që paguan. Për t'u rikthyer te detyrat e përmbushura të Bankës së Shqipërisë, banka ka përmbushur detyrimin ligjor për të mbajtur regjim fleksibël të kursit të këmbimit të monedhës, ndikuar nga faktorë thelbësorë ekonomikë, vlerëson Fondi Monetar Ndërkombëtar, pa cenuar kursin e këmbimit, si një instrument i vlefshëm për amortizimin e goditjeve të jashtme, si lufta e pasojat e verifikuara në 6 muajt e parë të këtij viti. Banka ka përmbushur detyrimet e lëna nga Kuvendi sa i takon vendosjes së rregullave në tregun e mikrofinancës dhe mbikëqyrjen e fortë të tij, me efekt në uljen e normës efektive të interesit me disa herë dhe uljen po fort të rasteve të abuzimit të këtij tregu përkundrejt qytetarëve. Do të doja të thosha se veprimet abuzive janë tkurrur ndjeshëm ndaj kreditorëve të vegjël prej institucioneve financiare jobanka, por edhe nga bankat. Megjithatë, në këtë pikë ia vlen veprime edhe më të qarta për t'i dhënë fund perceptimit të përhapur gjerësisht kudo në sistemin bankar, jo vetëm brenda vendit, por edhe jashtë tij, afërmendsh: bankat trajtojnë deri nga pikëpamja shëndetësore klientët e mëdhenj, huamarrësit e mëdhenj, ndërkohë që të vegjëlve zakonisht u marrin shpirtin. Transparenca dhe qartësia edhe më e madhe vlen pa fund në këtë rast, veçanërisht për huamarrjen, kontratën, shumën, afatin, interesat, këstet, detyrimet e të tjera. Kështu, është mbyllur viti 2025. Që prej shkurtit të këtij viti jemi në kushte komplet të tjera nga ato të vitit 2025. Lufta në Gjirin Persik natyrisht ka vënë nën presion tregjet, nën kufizime të mëdha për muaj të tërë këto tregje, duke dhënë impakt mbi inflacionin. Inflacioni arriti në nivelin 3,2% në qershor, nga 2,4% që ishte një muaj më parë dhe është në rritje, i ndikuar fort nga rritja e çmimeve të ushqimeve, pijeve joalkoolike, por edhe nga tregu i qirave, ujit, energjisë elektrike, gazit dhe karburanteve. Lufta në 3 muaj ka goditur fort sektorin e energjisë, prodhimin dhe zinxhirët e furnizimit, duke u shoqëruar me rritje të çmimeve, veçanërisht të produkteve energjetike dhe fertilizantëve, ushqyesve për bujqësinë. Për shkak të importeve të larta, varësisë kritike prej tyre në tregun e hidrokarbureve, modelit abuziv në këtë treg dhe abuzimit të qëndrueshëm në të, çmimet kanë ardhur në rritje. Vetëm në dy javët e fundit... A mund ta mbaroj? Se është Banka e Shqipërisë, me thënë të drejtën. Ndjesë, ndjesë! pra abuzimeve të forta në tregun e hidrokarbureve, në të cilin u shënua rënie gjatë kohës, rënie të çmimeve gjatë kohës së operimit të Bordit të Transparencës, më pas të lajmeve që erdhën për shuarjen e konfliktit në Gjirin Persik dhe prej thuajse 10 ditësh përsëri kthimin në ciklin e rritjes, pavarësisht se çmimet në tregun e hidrokarbureve nuk kanë ndryshuar, tregun ndërkombëtar të hidrokarbureve nuk kanë ndryshuar ende. Gjithashtu, rritja e fortë vërehet në tregun e ushqimeve të fabrikuara, por edhe të freskëta deri në muajin maj të këtij viti. Gjithkush pas këtyre sjell në vëmendje dobësitë strukturore të ekonomisë dhe kufizimet e dukshme që materializon rritja jonë ekonomike. Shikoni, ekonomia u rrit gjatë vitit 2025 me 3,66%, nga 4,03 që ishte në vitin 2024. Struktura e prodhimit të përgjithshëm kombëtar, sipas degëve të ekonomisë, sjell në vëmendje shumë qartë dy gjëra. E para e mbi të gjitha, shërbimet gjithsej, ku përfshihet edhe turizmi afërmendsh, zënë 49,10% të ekonomisë; ndërtimi zë 12,56% të ekonomisë, me një zgjerim prej 4,11%; industria zë vetëm 10,08% të ekonomisë, me një ngushtim, pra rënie me 3,72%; bujqësia zë 14,59% të ekonomisë, me një rënie prej 2,50%. Kjo sjell në vëmendje edhe faktin që industria kontribuoi negativisht gjatë 2025-ës me 0,41% minus dhe bujqësia me 0,38% minus. Këtë fenomen kemi edhe në tremujorin e parë të 2026-ës. Ekonomia u zgjerua me 3,71%, por jo me bazë të gjerë. Bujqësia pati një rënie me 0,06%, industria një rënie me 0,25%, ndërtimi u zgjerua me 0,32%, tregtia, transport, akomodim e të tjera u rritën me 2,1%. Çfarë dua të them? Që banka do të bëjë detyrën e saj, do të bëjë punën e saj në raport me inflacionin, përmes politikës monetare afërmendsh, por ama duhet ndihmuar nga ekonomia kombëtare. Ekonomi pa prodhim nuk mund të ketë. Ekonomia nuk është imazh, ekonomia është prodhim dhe produkte që vijnë pikërisht prej saj. Baza e gjerë ekonomike duhet të jetë fokusi jo vetëm i qeverisë, por edhe i bankës qendrore sa i takon politikës së kreditimit. Do të duhet që të vendosim në ekuilibër sektorë të posaçëm të ekonomisë dhe kreditimin si instrument për zhvillimin e tyre, veçanërisht sa i takon industrisë dhe natyrisht edhe bujqësisë. Disbalanca që është krijuar midis sektorëve duhet sa më parë të vijë në ekuilibër, sepse njerëzit patjetër në sektorët e bujqësisë e industrisë janë shumë si sipërmarrës, janë shumë si punëtorë, janë shumë si konsumatorë që duan të marrin nga tregu shërbime dhe mallra me kosto të lirë. E dyta që dua të them, ka të bëjë me kursin e monedhës. Banka e Shqipërisë është vënë shpesh nën presion, jo vetëm nga tregjet, jo vetëm nga degë të ndryshme të ekonomisë kombëtare, por edhe nga segmente politike, edhe nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Shikoni, që nga viti 1990 ne kemi pranuar kurs të lirë të monedhës kombëtare në këmbim me valutat e huaja. Natyrisht që është e lidhur ngushtë me modelin ekonomik që kemi zgjedhur: kapitalizmin, tregun e lirë dhe natyrisht transaksionet e lira në të. Kam dëgjuar shpesh të flitet për flukset e monedhës që hyjnë në territorin e Republikës së Shqipërisë. Patjetër, për vitin që shkoi, vetëm eksportet arritën në 10 miliardë euro. 10 miliardë euro që janë hyrje në tregun shqiptar. Ndër to, 5,7 miliardë euro ishte vetëm turizmi. Investimet e huaja direkte vjet shkuan në 1,6 miliardë euro dhe remitancat në 1,1 miliardë euro. Ndaj FMN-ja thotë që kursi i këmbimit është ndikuar nga faktorë thelbësorë ekonomikë dhe ndaj i kërkon Bankës së Shqipërisë që të ruajë pikërisht kursin e lirë të këmbimit të monedhës dhe të ndërhyjë vetëm në rastet kur vëren abuzim në treg. Pra, në këtë aspekt, me bankën kemi vetëm një rekomandim dhe ai mund t'i shkojë bankës: të forcojë luftën kundër dhe rregullat, doemos kundër pastrimit të parave në treg. Ngjarjet e fundit sjellin në vëmendje faktin që flukse të parave të pista. Kanë hyrë në treg përmes zyrave të këmbimit valutor dhe është detyrë e Bankës së Shqipërisë të forcojë mbikëqyrjen pikërisht mbi zyrat e këmbimit valutor, që janë evidentuar nga faktorët juridikë, agjencitë ligjzbatuese të shtetit, si elementet ku flukset e parave të zeza kanë bërë hyrjen në Shqipëri. Dhe të njëjtën gjë duhet të bëjë edhe me sistemin bankar, ashtu siç të njëjtën gjë duhet të bëjë, duke forcuar akoma edhe më shumë mbikëqyrjen në këtë aspekt, edhe përkundrejt institucioneve financiare jobanka. Kjo është e para. Ama, rekomandimi i dytë duhet t'i shkojë qeverisë. Banka e Shqipërisë e ka kornizën e përcaktuar me Kushtetutë dhe me ligjin e saj sa i takon kursit të monedhës. Qeveria duhet të bëjë politikat zhvillimore. E kam dëgjuar shpesh këtë historinë: hë, mo se fasonë janë, hë, mo se bujq janë, hë, mo se kështu janë, le të ndikohen nga kursi i këmbimit. Jo, nuk është kështu; jo, nuk është kështu dhe nuk duhet të jetë kështu, se fason është edhe një pjesë e madhe e Italisë së Veriut, që punon për Gjermaninë dhe punon për Zvicrën. Nuk është vetëm Shqipëria dhe, natyrisht, është prodhim edhe ai. Dhe po e përsëris: ekonomi pa prodhim nuk mund të ketë dhe do të duhet që qeveria të rishikojë politikat e saj të mbështetjes së prodhimit, jo vetëm industrial, jo vetëm bujqësor, por edhe të industrisë së lehtë, edhe përpunuese, me qëllim që rritja ekonomike të mos shkojë vetëm në dy sektorë, por të ketë bazë të gjerë e të përfshijë atje edhe sipërmarrës, edhe punëtorë më shumë, edhe konsumatorë që përfitojnë nga mallrat dhe shërbimet e lira në treg. Faleminderit!